Mosha e një prej dunave të rërës më të mëdha në tokë është për llogaritur për herë të parë. Bëhet fjalë për Lala-Laliwa në Marok, një dunë rënore të cila sipas shkencëtarëve është formuar 13.000 vjet më parë. Dunat rënore të yjeve ose siç janë ndryshe me emrin dunat piramidale, janë emërtuar sipas formave të tyre të veçanta dhe arrin deri në qindra metër lartësi. Këto duna formohen nga erat e kundërta, ato gjenden në Afrikë, Azi, Amerikën e Veriut si dhe në Mars, por shkencëtarët nuk ishin që në gjendje të vendosnin një datë se kur ato u formuan. Për të përcaktuar moshën e dunës, Lala-Laliwa në Marok, shkencëtarët përdorën disa mostra rëre, ku panë se kur ishte hera e fundit që këto grimca ishin ekspozuar në dritën e diellit. Mostrat e rërës u morën nga Maroku dhe u analizuan në një laborator në kushte me dritë të kuqe të zbet. Shkencëtarët thonë se sa më gjatë rëra e qëndron në tokë, aq më shumë ka ekspozim ndaj radioaktivitetit dhe ndaj rritjes së energjisë. Kur kjo rërë ekspozohet në laborator, ajo lëshon energji dhe shkencëtarët mund të llogarisin moshën e saj. Duna e Lala-Laliwa në Marok, pas formimit të saj 13.000 vite më parë, ndaloj së rrituri për rreth 8.000 vite dhe për gjatë dekadave të fundit, ajo është zjeruar me shpejtësi.